Gjatë periudhës festive shtohet dëshira për të konsumuar sa më shumë ushqime të bollshme, duke pasur edhe tryezën plot me gjëra tërheqëse për organizmin, por jo të shëndetshme. Këshillat e dietologëve në këtë periudhë janë më të shumta se në çdo periudhë tjetër të vitit. Dietologja Anila Kalleshi ndan për Tibo News këshillat e një ushqyerje të shëndetshme gjatë kësaj periudhe festive. Jemi në prag të fundit të vitit dhe natyrisht tavolina e vizitorit është ajo e cila na provokon të gjithëve. Çfarë duhet të konsumojmë? Çfarë duhet të shmangim? Cilat janë ushqimet që duhet kemi parasysh gjatë kësaj feste? Okej, le t'i marrim me radhë. Flasim për ëmbëlsirat. Ëmbëlsirat janë mëkati i ëmbël i tavolinës së vitit të ri. Edhe pse? Sepse një kallëp baklava përmban diku 600-700 kalori, që nuk janë pak, le të themi. Ndaj kujdes në konsumimin e baklavas, sidomos për personat të cilët kanë patologji kronike dhe vuajnë nga probleme si diabeti, hipertensioni, kolesteroli, por gjithashtu personat të cilët vuajnë nga kanceri apo sistemi imunitar, pra probleme të sëmundjeve imunitare. Më së shumti gjatë kësaj periudhe fokusi vendoset tek ëmbëlsirat, por padyshim edhe tek konsumimi i mishit të gjelit, i cili ka një përqindje tepër të lartë të yndyrës. Duhet keni parasysh dhe shumë kujdes në konsumimin e yndyrnave të ngopura, të përftuara nga konsumimi i gjelit të detit. Nuk mund të le të themi të imagjinojmë apo të amendojmë një tavolinë të vitit të ri pa konsumimin e gjelit të detit. Gjithsesi, është shumë e mirë që ta konsumojmë pa lëkurë, sepse në lëkurë ne kemi mjaft yndyrë të ngopur. Prandaj mira është që ndoshta të jepet një val përpara asaj lëkurës dhe në rastin e konsumimit të hiqet fare në mënyrë që kjo yndyrë mos të na penetrojë deri në organizmin tonë sapo ne e konsumojmë. Në natën e ndërimit të viteve rritet konsumi i alkoolit dhe të shumtë janë ata persona që përfundojnë edhe në urgjenca. Të gjithë i referohen vetëm një nate, por kjo natë mund të sjellë pasoja të rënda në organizëm. Një tjetër mëkat është pijet alkolike. Një tavolinë nuk mund të konceptohet ndoshta pa ngritjen e dollive, por kur këto dollive bëhen të shumta, le të themi, pra sasia e konsumimit të alkoolit bëhet shumë e madhe, atëherë mund të jetë dëmshme, duke krijuar probleme shumë lodhje, këputje, sepse ne dimë që alkooli përmban diku 8 kalori një gram. Kështu që kujdes. Gjella me krip e kripa me karar, thot populli. Por si me çdo produkt tjetër, as me kripën nuk tregohet kujdes dhe maturinë e sasinë e saj në gatime. Sasia kripës është një tjetër element që duhet pasur parasysh në festat e fundvitit. Mos konsumoni shumë krip. Po çfarë duhet konsumoni? Anila, na hoqi ëmbëlsirat, na hoqi kripën, na hoqi yndyrën, na hoqi sallamet dhe prosciutat. Çfarë duhet të konsumojmë? Le të konsumoni sa më shumë perime dhe fruta. Dhe pas natës së parë të vitit të ri, të gjithë nisim të mendojmë për objektiva të reja, ku një ndërtosh edhe mbajtja e trupit në formë. Një tjetër problem është ciklimi, por gjithsesi deri te ciklimi duhet kemi disa ditë mbrapa ndoshta si të kthehemi në formë, si të heqim sasinë e alkoolit të tepërt, si të shmangim atë sheqerin e tepërt që kemi marr. Kjo duhet ishte një këshill tjetër, por mos harroni. Festa e fundvitit është një festë e cila është shumë e mirë të ndahet në shoqërinë e të afërmve tanë. Është shumë e rëndësishme që ne mos të ulim në tavolinë shumë herët, pra mos të rrim shumë shpejt në tavolinë dhe ambisa të jenë të kujdesshme me porcionet. Pra nuk është shumë e këndshme, ne e dim tashmë që ne jemi një vend ku bazohemi shumë në tradita dhe tradita e tregon që festa e fundvitit të na gjej me tavolinat plote për plot me ushqime. Për këtë po them që mundohuni të zgjidhni sa më shumë të bëni sa më shumë truke në tavolinë në mënyrë që tavolina mos të jetë mbushur me kalori, por të ketë vlera ushqyese. Kjo do të ishte këshilla më e mirë e imja për festat e fundvitit.